Jam këtu sot për të përgjigjur një kërkese për interpelancë në shfrytëzim abuziv të rregullores dhe të misionit deputetit pas një serie fletrufesh dhe shkrepjesh në ajër të akuzave dhe fantazive malinje për të vazhduar helmimin e shqiptarëve përmes kanalizimeve të panumërta të botës digjitale. E tillë është edhe kërkesa për këtë interpelancë. Burimi i kësaj tjetër telenovele politike të fundverës, që u shfaq paralelisht me atë të ngjarjes Pogradecit, ku një i vrarë u bë mish i grirë për gojën e pangishme të politikës së urrëties dhe organizmin ripërtypës të tellallëve të saj, ishte një sinjalizim për një transport mbetjesh të rrezikshme nga Shqipëria drejt Azis. Vet organizata jo qeveritare ndërkombëtare, cilës i referohet edhe teksti i vajtueshëm i kërkesës për interpelancë, shprehet se ka dyshime për mundësinë që një sasi mallrash të nxjera nga procesi i përpunimit industrial në Shqipëri për të transportuar drejt vendeve të Azis janë mbetje të rrezikshme. Pra, dyshime. Asgjë e vërtetuar, asnjë certifikat analizash, asnjë provë e faktuar ende, po deri tani vetëm dyshime. Sidoqoftë, qysh në çastin e sinjalizimit, agjencitë lizbatuese i kanë konsideruar këto dyshime jo vetëm me vëmendjen e dur, por edhe me vullnetin për të hetuar në bashkëpunim me organet e specializuara europiane. Dhe ndërkohë që Prokuroria Shqiptare dhe Agjencia Europiane Kundër Mashtrimit, OLAF, vazhdojnë sot të hetojnë, goja e pangishme e politikës urrëties ka ngritur akuzat dhe ka caktuar fajtorët. Si gjithnjë akuzat janë ekstreme, dhe fajtorët janë kriminalët e regjimit imaginar me mua në krye, që me këtë rast janë vënë në akuzën numër 1315. Duke llogaritur se qyshse ajo gojë shumë tellallëshe merret me mua nga dita që hyra në politikë, më është bërë si rregull një akuzë në javë. Unë kam kohë që nuk merrem si më parë me akuzat dhe me tellallët e panumër të gojës hapur sfundmi edhe në formën e një 7 pengjereje në katin e 8. E kam bërë në gjuhë huaja kohët e fundit, kur mbetjet toksike të gojës septike janë eksportuar jashtë, si që ndodhi me programin skifoz të Raj Treshit, po jo vetëm, ku unë nuk dola për të mbrojtur vetën në Itali, po për të mbrojtur nga helmi asaj goje, shqiptarët e Italisë dhe dinjitetin e Shqipërisë. Mjaftohem hera herës me padit në gjykat, ku deri tani goja 7 pengjershe, me gjitha tellallë të zellshëm të saj këtu, janë shpallur shpifës me vendim të formës prerë dhe gjyqet vazhdojnë. Por, duke qënë se këtu këtë rast luhet jo me mua, po me nervat dhe me ndjeshmërinë njerëzore të shqiptarëve, të cilëve tani po u flitet për Shqipërinë si një gropë mbetjesh të rrezikshme, nga ku po dëmtohet dhe shëndeti i Kinës, kam detyrimin që të sjell për publikun disa fakte të thjeshta, pastaj sigurisht vetëm hetimi në vazhdim mund të japë një përgjigje konkrete dhe përfundimtare për këto dy raste të përfolura. E para është kryer eksport i mbetjeve të rrezikshme. Sipas dhënave të bëra me dije publikisht, në çdo deklaratë dhe në çdo dokument të paraqitur nga subjektet private
si pjesë e procedurës të eksportit, është shumë e qartë se eksporti i madhrave në fjalë nuk është eksport mbetjesh të rrezikshme. Gjithashtu, praktika doganore e këtyre eksporteve ka të bashkëngjitur certifikatën analizës mallit nga laboratori i një vendi të Bashkimit Evropian, i cili konfirmon deklarimin e subjektit. Në të dyja rastet, aty transportit nga Elbasani drejt Tajlandës përmes Durrësit dhe aty nga Kosova drejt Kinës po përmes Durrësit, mallrat e deklaruara si okside, hidrokside hekuri apo koncentrat zinku janë transportuar nga porti i Durrësit drejt porteve europiane me të gjithë dokumentacionin përkatës përmes linjave kontejnerike ndërkombëtare me një reputacion të padiskutueshëm në botën e transportit dhjetar, kanë qëndruar dhe janë magazinuar përkohësisht në vendet e Bashkimit Evropian ku askush nuk i ka penguar. Më pas janë lejuar të vijojnë normalisht itinerarin e tyre. Nga verifikimet e proceseve logjistike të këtyre dy ngarkesave, si edhe të ngarkesave ngjashme të kaluarën, mallra me klasifikim të tillë nuk konsiderohen si mbetje të rrezikshme as në katalogut evropian, mbi të cilat bazohet dhe procedura mjedisore dhe doganore në vendin tonë. E njëta gjë vlen edhe nga pikpamja e legjislacionit portual dhe të transportit detar. Këto mallra nuk bëjnë pjesë në kategorizimet e parashikuar në kodin ndërkombëtar detar për mallra të rrezikshme. Prandaj, normal, si gjithmonë, edhe aludimi për mosveprim të administratës portuale apo asaj detare, në rastin më të mirë është alogjik, ndërsa në rastin më të keq, që fatkeqësisht është dhe ky rast, kemi të bëjmë me një aludim psikopatologjik, i artikuluar fatkeqësisht jo nga institucionet apo organizatat ndërkombëtare, po nga të njëjtat burime ndotëse të Tiranës politike dhe mediatike. Vazhdojmë. Edhe sikur këto mallra të deklaruara të ishin të rrezikshme, transporti i tyre në rrugë detare nuk është asesi i ndaluar as nga legjislacioni kombëtar, as nga i ndërkombëtar. Përkundrazi, mbetjet teknologjike apo industriale transportohen rëndom në rrugë detare në të gjithë rrugën toksor, duke ndjekur procedurat e tyre në anije dhe në porte, në zbatim të kodeve ndërkombëtare detare, të cilat janë të njëjtat edhe në portet shqiptare. Procedura e eksportit të mbetjeve, qofshin të rrezikshme apo qofshin të parrezikshme, bazohet në dispozitat e ligjit për menaxhimin e integruar të mbetjeve, të cilat janë në përputhje me kërkesat dhe parimet të Konventës së Bazelit për kontrollin e lëvizjeve ndërkufitare të mbetjeve të rrezikshme dhe asgjësimin e tyre, ku Shqipëria është antare qysh prej vitit 1999. Autorizimi që lëshohet për eksport të mbetjeve, qofshin ato të parrezikshme apo qofshin ato të rrezikshme, ka një afat maksimal 1 vjeçar. Në rast se kompania pas përfundimit të afatit të vlefshmërisë do të kryejë eksporte të tjera, duhet të paraqesë një aplikim të ri pranë dikasterit përkatës, në këtë rast aktualisht Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Pra, ndjekja e çdo vije logjike, pa e psikopatologizuar vijën mendore, të qonë me njerën përfundimin se autoritetet shqiptare nuk kanë miratuar në këtë rast asnjë autorizim specifik për eksport mbetjesh të rrezikshme për ngarkesën e dyshuar. Dhe për rjedhoi, pretendimi i rrjedhur me diaren
e gojës së pangishme, që nuk pas ka pasur miratim nga Tajlanda, dhe kontejnerët e linjës prestigjioze ndërkombëtare, që nga nisur nga Shqipëria vjedhurazi, pas Berihajt, është po aq i qëndrushëm sa çmutjet e qëndrushme, shkarkeza likuide e asaj goje. Sepse nuk ka si të ketë miratim nga Tajlanda për ngarkesën fjalë, kur vetë Shqipëria nuk ka pasur që autorizimi t'japë. Më tutje akoma, çfarë thonë faktet historike? Ngarkesa të deklaruara si tilla janë pranuar rregullisht nga vendet tranzit dhe nga vendet e destinacionit fundor. Më konkretisht është e dokumentuar e zeza në të bardhë se 360 njësi kontejnerike të tilla janë pranuar nga autoritetet doganore të vendeve asiatike në 10 muajt e fundit. Ndërkohë që në 5 vitet e fundit, ngarkesa të tilla janë pranuar edhe nga vendet BE-s, Spanja, Franca, Belgjika, apo nga vende si Izraeli dhe Turqia. Vlen të theksohet se njëra prej kompanive, aktualisht pjesë e këtij rasti që po hetohet në bashkëpunim me Agjencinë Evropiane Kundërmashtrimit, ka eksportuar ngarkesa të tilla drejt Spanjës dhe Turqisë. Vazhdojmë tani me një pikë tjetër të rëndësishme që të kuptojmë se për çfarë flasim dhe çfarë flasin. Janë dy gjëra krejtësisht të ndryshme si rëndom. Në çdo rast, konventat ndërkombëtare parashikojnë qartësisht se deklarimi i ngarkesës si mall i rrezikshëm apo mbetje e rrezikshme është detyrim ekskluziv i eksportusit apo importusit. Çka duhet të evidentohet përmes dokumentacionit shoqërues të mallit nga prodhuesi, analizat dhe autorizimet bashkëlidhur. Edhe në këtë rast dhe edhe në rast se eksportusit kanë kryer ndonjë mashtrim, nuk janë politikanët, dhe aq më pak pasta janë të llallët e penxhereve dhe tenxhereve të çorbës politike të Tiranës, që mund të ndajnë zbatimin e ligjit nga shkelja e tij, po janë organet hetimore ligj zbatuese, të cilat si gjithnjë ne i mbështesim pa kushte, sepse për ne janë institucionet drejtësis, nuk janë si pas oreksit institucionet të drejtësis apo organizata kriminale në të njëtën kohë, dhe me cilat bashkëpunojmë çdo rast pa kushte. Është tërësisht absurd pretendimi që përgjegjësitë e qarta të cilat ligji dhe konventa ndërkombëtare janë ngarkojnë ekskluzivisht subjekteve prodhuese, përpunuese, depozituese dhe eksportuese, të fashet e mëmohet likësisht si përgjegjësi administrative e institucionet publike. Janë ngritur akuza që pastaj këtu kanë ardhur në formë pytje brënda akt akuzës që dëgjuat nga një akuzus i akuzuar që thotë se akuzon, po në fakt informon, sepse po të akuzoj e di që pastaj e ndjek mrapa hija e akuzës. Janë ngritur akuza që pastaj kanë ardhur këtu në formë pytje se përse nuk janë bërë analiza nga palët pavarura për këtë lloj malli dyshuar. Nuk është kryer asnjë lloj analize, qoftë edhe me përzgjedhje në këtë rast, as nga kompania gjermane që administron këtë lloj eksportesh në portin e Durrësit, as nga transportusi i cili e përsëris është një kompani ndërkombëtare lider në transportin detar, as nga autoritetet e vendit tranzitus në Bashkimin Evropian,
dhe madje madje as nga vetë vendi pritës që kundërshton sot, por nuk ka kundërshtuar zyrtarisht asnjë deklarim sepse s'ka bërë asnjë analizë. Po pse nuk janë bërë analizat? Sepse në asnjë port të botës, përveç se në portin e mbetjeve që administrohet nga pengjeria e katit 8, atje mbi rrugën e shpresës kot, nuk analizohet çdo ngarkesë. Atje jo nga vendi, ju lutem. Ngarkesa rilat dhe analizon ata që rrin poshtë. Vetëm në fantazinë malinje të atyre që nuk e kanë haberin e punëve të shtetit dhe as të funksioneve të shtetit, bëhen analiza thes më thes, madje dhe kutim kuti për gjetur votën e durën kutin e gabuar dhe pastaj për të fituar pasi janë sakatuar. Prej vitit 2017, në Shqipëri kemi një normë kontrollesh fizike në pikat tona kufitare, disa fish më të lartë se mesatare e vëndë bashkinë Europian. Dhe kjo nuk është për të krenuar, po për të adresuar vit pas viti, deri sa ta ulim në nivelin e mesatares bashkinë Europian, sasin e kontroleve dhe jo t'i shpeshtojmë kontrolet. Sepse vim nga një histori kontrolesh që ju e dini shumë mirë. Ndërkohë që gjitha proceset doganore operojnë përmes profileve të riskut, për të minimizuar pikërisht ndërveprimin njerëzor, vonesat e fluksit tregtar dhe korrupsionin bashkë me to. Dhe në fund, aprovohen mbetje nga proceset industriale dhe teknologjike në Shqipëri. Sigurisht që po. Dhe është më se normale. Siç politika ka prodhuar mbetje, çdo proces prodhon mbetje. Por këtu jemi në rastin kur mbetjet prodhojnë politikë. Ndërto ka mbetje të rrezikshme dhe jo të rrezikshme. A ka një kontroll të këtyre lëndëve të rrezikshme? Patjetër. Ku depozitohen, si asgjësohen? A ka gjurmëshmëri të tyre nga prodhimi deri në agjësim? Mbetjet e rrezikshme sipas ligjit. Ju lutem zoti Noka, jo nga vendi, ju lutem. Të përfundoj kryeministri pastaj zoti Bardhi. 10463 fraksion 2011 për menaxhimin e integruar të mbetjeve trajtohen në mënyrë procesit të rikuperimit, të riciklimit, të asgjësimit sipas metodave ligjore të përcaktuara. Konkretisht, trajtimi i mbetjeve të rrezikshme sipas leje bilisore kryhet në vendodhjen nëpërmjet operacioneve të rikuperimit, ose ato grumbullohen, transportohen dhe asgjësohen në mënyrë përfundimtare nga subjektet licencuar. Dhe në mbyllje të kësaj që thash, vim tek ajo që goja shumë të lallë që e ka marrë mirëqen në fillim për t'u nxirë shqiptarëve pamjen dhe për t'u hequr pinin sipas dëshirës, duke u thënë se së shpejti mbetjet e dyshuara do vinë në Shqipëri bashkë me fundin e botës, sepse do shpërthejnë bombat me oksid hekuri dhe me pluhur zinku. Sepse për syt me 7 pengjere dhe për gojen 7 kanatëshe, shteti shqiptar a priori, pa asnjë verifikim, është në çdo rast fajtor, nga këmbët deri te koka, po janë fajtorë të gjithë shqiptarët, sepse ata në shumicë e bajnë në krye me votë një regjim kriminal. Dhe kjo lidhet me çdo rast pa përgjegjshmëri individuale, tentative private për parishmëri apo qoftë dhe me dyshime që lidhen me operatorët caktuar në treg. Dhe që të respektoj plotësisht kohën, dua të them edhe këtë, që Shqipëria ka sot në portin e Durrësit një dosje inspektimesh dhe certifikimesh sistematike
rigoroze nga autoritetet europiane që e përcaktojnë portin e Durrësit si një port të sigurt dhe që e bëjnë Durrësin vendin ku së shpejti do të kemi edhe portin e NATO-s. Zoti Bardhi.